Transmeton Muadh ibn Jebeli se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kishte thënë: O Muadh, a di se çfarë haku ka Allahu ndaj robërit të tij dhe çfarë haku kanë robërit e Allahut ndaj Allahut? I thash: Allahu dhe i dërguari i tij e din më së miri. Tha: Haku e Allahut ndaj robërit të tij është të adhurojnë atë dhe mos i bëjnë shirk atij. Kurse haku i robërve ndaj Allahut është që të mos ta dënoj asnjërin prej atyre që nuk i kanë bërë shirk Allahut. Euzu billahi minash shaitani rrajim, bismillahirrahmanirrahim. Falemnderimet i takojnë madhnisë Allahut xhele xhelalu ve xhelle shanu, kur prej Allahut falje dhe ndihmë kërkojmë. Paqja, shpëtimi, bekimi qofshin mbi shpirtin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnikë dhe mbi ata të gjithë që ndjekin rrugën e Allahut xhele xhelalu ve xhelle shanu. Fillim ju përshëndesim, përshëndetjen islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku sot do të prezentojmë temën e hakut që muslimanët kanë ndaj Allahut xhele xhelalu ve xhelle shanu, ndaj prindërve të tij, ndaj familjes, hakun ndaj prindërve, ndaj fëmijëve, hakun ndaj komshiut, hakun ndaj rrugës dhe hakun në tregun që jetojmë ne. Pra fillimisht me ajetin kuranor që do ta lexoj tani, thot Allahu xhalle shanu: Inna anzalna alaykal kitabe linnasi bil haqq faman ihtada fi nafsi min dalla fa inna ma yadilu alayha wa ma anta lahum bi wakil. Sadaqallahu alazim. Në fillim Allahu xhalle shanu thot: Inna anzalna alaykal kitab, ne kemi zbritur Kur'anin në njerëzve që është hak. Faman ihtada fi nafsi, ai që udhëzohet të është i shpëtum apo është i udhëzum, dhe me ndale fejnë ma jedilu aleha, par aj që është i humbër fejnë ma jedilu aleha, ka humbën vetë vetër. Dhe me ante alim bi vekil, edhe ti, o Muhammed alaihi salatu wasalam, nuk banë përgjëtësi, për, apo nuk garanton për, të, për ta. Pa ashtëra, do të ditur se Allahu xhele xhelalu ve xhelle shanu neve ne ka dhonë mendjen të logjikojmë, ne ka dhonë syrin të shohim, ne ka dhonë veshin të ndëgjojmë, pa ashtu ne ka dhonë edhe zemrën që të kuptojmë. Për këtë të mirë që Allahu xhele shanu ne ka dhuru, me të vërtetë i kemi hak edhe i kemi borx që ne ta adhurojmë Allahu xhele shanu, mos të largohemi prej parimeve apo mos të largohemi prej urdhave të tij, që të jemi të lumtur në këtë botë, pa dhe të Allahu xhalle shanuhu të jemi të afërt në ditën e gjykimit. Kjo na ofron edhe na mundëson që ne si një qenie e gjallë njerëzore, pra do të pas kujdes edhe do të me pas vëmendje, se çdo ditë që Allahu xhalle shanuhu jep të mirat e ti në ruzullin toksor, na atëheri do të shfrytëzojmë të mirat e Allahu xhalle shanuhu, pa ashtona edhe të japum hakun çdo rregullë apo çdo parimi që Allahu xhalle shanuhu na urdhnon. Erdhi një njeri tek Abdullah ibn Umeri dhe pyeti për disa gjunaje që i kishte vepruar. Atëherë ai tha: A dëshiron të ikësh nga zjarri dhe të hysh në xhenet? Ai tha: Po pasha Allahun. Ai tha: A i ke të gjallë prindërit? Tha: I kam të gjallë nënën. Atëherë tha: Vallahu, sikur të flasësh butësish me të dhe t'i japësh ushqim ashtu siç duhet, do të hysh në xhenet, nësi largohesh gjunave të mëdha. Allahu xhele xhelalu ve xhelle shanu thot në suratën Nisa ajeti 31, ku thot: Vabudullahi ve la tushriku bihi shay'en ve bil walidaini ihsana. Shka të bëni, lutëni Allahu xhele xhelalu ve xhelle shanu, mos bani shirk, ve bil walidaini ihsana, edhe të jeni të ndëgjushëm ndaj prindërve. Kjo është shumë një çështje apo një problematikë që është në mesin tonë edhe nuk është prej rendeve të Islamit. Pse Allahu xhele xhelalu ve xhelle shanuhu këto na i ka numëruar disa punë apo disa vepra që mund të ti ndodhë njeriu në qoftë se nuk e jep hakun ndaj prindërve. Ku Hasan al-Basri thot: Haku i babait është më i madh, ndërsa haku i nënës është më obligativ. Kështu që thot Allah, adhurojni vetëm Allah dhe mos i shëqëroni ati asgjë, dhe sillën mirë me prindërit. Pra kjo ma si që Allah na urdhon, atërit edhe na do të jemi të kujdesshëm edhe të vëmendshëm se si paraqitemi para prindërve tonë. Pse
Allahu Gjellëshanu thot, ai person i cili nuk ja jep hakun, nuk ka kujdes, apo nuk ka vëmendje ndaj prindërve të ti, atëhet Allahu Gjellëshanu ja kufizon riskun, ja kufizon zgjatin e jetës dhe rrugën drejt gjennetit. Pra që Allahu Gjellëshanu për me na dhonë në risk, për me na zgatin jetën, edhe për me na ofru në gjennet, atëhet edhe na kemi përboç me i ndëgjuan apo me i respektu prindërit e tonë se ju kemi hak. Me një ajet tjetër njeriu e kemi porositur të jetë i sjellshëm ndaj prindërve të vet, nëna e mbarti atë me mund dhe me mund e lindi. Po edhe këtë ne do ta përkujtojmë atëne se sa i kemi hak babës edhe nënës. Kështu që një hadith tjetër i pejgamberit alayhis salatu vesselam ku thotë, një burr pasi e kishte mbajtur në shtëpi nënën e vet, duke bërë me të 7 rrotullime në qape, apo duke bërë tavaf, e piti ju në emerin, a kam shlirë të drejten e nënës ndaj e meje. A i u këthe nuk e kishlirë as edhe një prej dhëmjeve të barës së saj. Në kjo është ajo rëndësia që pejgamberi alayhis salatu vesselam pse i ka dhënë aq rëndësi, thojmë, nënë prindërve, se vet ishte jetim, vet ishte i vobekët, për Allahu Gjellëshanu e ngritin në e bërë edhe një pejgamber, duke menduar njerëzit se kë do t'jesë e jetim edhe kur nuk mundet të ngritet. Për Allahu Gjellëshanu hu, kur njeriun e don, atën e ngrit. Për e jona është që ne të përcjeli mesajin e pejgamberit alayhis salatu vesselam, t'i krym pra hakët që i kemi ndaj prindve, që Allahu Gjellëshanu hu, pra të në baje prej atyre më të dashurve të ti në ditën e gjikimit. Kështu që edhe Katate, një tabiin, i drejtohet në nësë ti me fjalë, i fliste asaj me zë të ullët, një i e pytën këtë Kataten se për çka flet me nënën me zë të ullët. I tha, nuk kam dëshirë që ajo të ndije vetën e nënçmuar, nuk kam dëshirë që ajo të zemërohet, por ja bukën janë dajke në copat e imëta, e hanë të bukën, kështu që edhe e respektonte me zëtë të ullët, edhe e pytën kolegët e vetë, apo shokët e vetë, se pse e bën këta, apo pse nuk hanë edhe ti nuk ushqyesh së bashku me nënën, i tha që ndoshta nënës po i jetë syni që une pe hadën një copë të bukës, të një trosh të bukës për asaj që ka e dëshiron ajo, për që qatane edhe nuk dua të bëjnë para nënës. Por kjo ishte ajo të thujmë respekti, apo me i dalën hak nënës së vetë. Kështu që edhe e uhërej radiallahu anu, ku thote kam dëgjur për nga merin alehis salatu vësselam, qëfarë lidhe me kemë këtë, thot, është babaj im, atëherë i thot e buhurene mos e thyrë në emër, e mos e ecë për para ti dhe mos u ullë për para se të ullët aj. Kjo është një qështja apo një problem, shka është më të vërtet sot në mesin tonë, shka edhe ndëgjojmë gjdo ditë në për rrurë, në për vendet e tonë, në për mezhliset e tonë, në për vendet atjene ku shëqërohemi me njerëzit, që njeri unë e thyrin, babën e thyrin o plak, apo babën e thyrin o në emër, shka pejgamberi alayhis salatu vesselam, si për hadithit e Ebu Hurerës, nuk endalon, rrepsisht që baba të thyrët në emër. Kjo nuk është prej edukatës islame. Këtana i kemi hak babës, për që tënë edhe nuk është prej edukatës islame. Një, nuk guxojmë të thyrim në emër. Po ashtu në nuk guxojmë të thyrim plak. Po ashtu në nuk guxojmë të hecim para ti, kur jemi në mexhlise, në vende publike. Gjithashtu në edhe është prej porosive, që kur të pa ullën baba në vendin, apo prindin në vendin, ku je duke nejten, thot ti nuk ke të drejta me ullën para prindin. Kjo është prej edukatës, apo prej hakeve të njerëzve që i kemi në ditën e sotit. Gjithashtu në e kemi për obligim, apo e kemi hak, e kemi borç, që pas vdekjes së prindërve, gjithmonë të lutemi për ta. Ku thotë Allahu Gjellalu e Gjellëshanu, Rabbi këfir li vë li valideje, vë li lëmuëminin e jo me jekumë në hisab, o Zotë, falem mu, falmi prindërit e mi, falim të gjithë muslimanët të njeri në ditën e gjykimit. Pra kjo është një pun, apo një vepër, shka na du të bojmë për gjodit njështë.
në jetën e tonë të përditshme, të lutemi për ta pse ju kemi hak. Pashtu na kemi një tjetër, haku i prindër ndaj fëmijëve, ledhina amenu, vëtëba dhurrijatuhum bi imanim, el hakna bihim dhurrijatuhum ve ma eletnahum fi min amelihim min shein kullum rin bima kesebet rajna. Kjo është një regull, një ajet kuranor apo një porosi Allahu xhele xhelalu ve xhele shanuhu që prindi ka hak ndaj fëmijëve. Muhamedi alayhis salam thot: asnjë prind nuk mund t'i dhurojë fëmijës së vet ndonjë dhuratë më të mirë se sa edukatën. Allahu xhele shanu prap në një tjetër ajet kuranor thot: o biri im, fale namazin, urdhëro për të mirë, ndalo nga e keqja dhe duro fatkeqësitë. Këto janë prej gjërave madhore. Pa Allahu xhele shanu e porosit Hazreti Lokmanin alayhi salatu vesselam, ku i thot birit të vetë: bonej ekimis salat. Shka fale namazin, ve emur bil maruf, urdhno për të mirë, ve në anil munker, ndalohu nga e keqja, ve zbir alama e sabeke, dhe bën durim në qoftë se të ndodhen diçka. Kjo është shumë parimore, apo shumë regull e mirë, apo hak që edhe prinderit e tonë kanë ndaj fëmijeve, apo edhe na që jemi sot prezent këto, që kemi hak të thëmë të edukojmë fëmijët e tonë. Prej gjërave matë mira, apo prej gjërave më të dobishme, që të jemi të sukseshëm njëtën tonë të përdishme, të jemi të afërt me Allah, të jemi të gëzushëm për atënë që ka në porosit për nga meri alehi salatu vë salam, ku thot evdalu kësbi rëgjullu veledu, shka pasuria me e mirë që një njeri fiton është fëmija i ti. Këto kuptuat atë se sa është i rëndësëm fëmija ku Allah gjele gjelalu vë gjele shanu, në ajet, me një ajet kuranor thot hijeshia edhe fëmijët janë zbukurimi i kësaj bote. Për na me zbukuru jetën tonë, atëherë çka duhet të japim hakun fëmijëve se si duhet të edukojmë. Edhe sot kemi shumë probleme në mesin tonë, edhe e shohim ata në se sa probleme sillen në për familje shkaku mos edukimit. Për çata edhe pejgamberi alayhi salatu vesselam ka thonë që fëmijët e ju edukoni prej njeri në 7 vjet, pas 7-ve filloni me i qurë në shkollë, pas të i bojnë 14 apo 15 vjet, të hinë në pubertet, atërit lini të lirë se atona vetëm se janë të mësumë edhe e dinë se si do të organizohet jeta e tyre. E kemi përborç, apo kemi hak dhe i fëmive, që të edukojmë në atë mënyrë. Prej fëminis, po pastaj me vjeshtet të bukra, elegante, jo me vjeshtet të cilët nuk mbajnë në shëriatin islam, gjithashtona duhet t'i qojmë në shkoll edhe ato në të janë të sukseshëm në shkoll, pa ashtona duhet edhe t'i mësojmë se si duhet të sillen në rrugë, se edhe një problem është shka e shofim për çdo dit rrugëve të tona, se me të vërtet nuk e meritojnë fëmijët e tanë të kenë këtë edukat, apo të kenë se ju kemi hak, se ato në qoftë se e pengojnë dikën në rrugë, atëherit në malkojmë nga ona Allahu xhele xhelalu ve xhele shanu, për mes me ardhën të rritë kjo, pra në duhet të krimë atë hakun tujmë dhe i fëmive që të qojmë pikrish një herit në mektep, për pas taj kur të vjere koha e shkollës, të qojmë në shkollë, pa dalim se qëfar drejtimi merë, për na e kemi përbarë që fëmijët e tonë, apo kemi hak që fëmijët e tonë të jenë të udhëzum, ashtu na sukurse se shka meriton të jemi si pas normave të shëriatit. Kështu që edhe një qëtër hadith këtë thot, men ale thëleth benatin, fe e debehune ve zvegjohune, fe asen e ilejni, fe lehul gjenne. Thot, po ashtu na thot, kush i ka thot tri vajza, shumë bukur këto na thot, pejgamberi alejhiselatu vesselam, thot, kush i ka tri vajza, thot, i edukon, i shkollon, i mëson, i udhëzon, i marton, thot, a i thot dhe ta fitoj gjennetin. Kjo është shumë e lehtë, por duhet të me pasën kujdes edhe duhet me pasën punë, si thonë relacioni prind fëmijë, fëmijë prind, qete i afërt që të jemi të dashur apo të jemi të lumtur në jetën tonë të përditshme, që mos të kemi probleme që shka na tangojnë apo shka na bin, si thonë probleme në familjet tona. Pa ashtu na pejgamberi alayhi salatu vesselam ka thonë idha matel insanu in qata alayhi illa min thalatha. Po shka,
kur njeri u vdes, ati i ndërprita punë e ti përveç tre gjërave. Sadakaja, vepra në të cilin ka dobi dhe fëmia i mirë i cili lutet për ta. Shka, këto kuptojnë prej këti hadithit që e potencum, që sadakaja, në dim që sadakaja është e rrjedhshme, vepra në të cilin ka dobi njeri u, punët të cilet për dit i bëjmë prej lutjeve, i bëjmë prej punëve, prej regulave të shëriatit ato, edhe në fund ato në, thot, edhe një fmi i cili lutët për ta. Për që ta, këto në kuptojmë për këti hadithi se në i kemi hak babës, edhe nonës, apo ju kemi hak prindërve, që regullisht të lutemi për ta edhe pas vdekjes që ti përkujtojmë ata nëse ju kemi hak edhe ju kemi borç. Profeti alejhiselam ka thënë: "Sillu mirë me komshion që do jesh musliman." Transmeton Muslimi se profeti alejhiselam ka thënë: "Pasha atë në dorën e të cilët të shpirti im nuk beson plotësisht njeriu derisa të doj për komshion çfarë do për vete." Haku i fëtijëve, kjo është shumë një punë e ndershme edhe është një punë që ka pasur suksese pejgamberi alayhi salatu vesselam. Se pasi që u kthi në Medinë pejgamberi alayhi salatu vesselam, atë na hasi në shumë probleme në mes Medinë live. Po problemi më i madh ishte në mes komshive se për çdo ditë thoj se kishte kacafitje. Edhe për me e larguan këta, atëherë të Allahu Gjelle Gjelalu e Gjelle Shanuhu i tha adhuria Allahun dhe mos i bën shirk ati. Mos adhuroni përveç ti asgjë dhe sillu në mirë ndaj prindërve të afërmëve edhe kështu në merat, asgjët janë shti gatë, mos të morim ko, po kështu që në këtë ajet të Kuranuar thotë Allahu Gjelle Shanuhu që kemi borç apo kemi hak ndaj nënd kategorive. E para asë thotë ndaj prindit me të afërmit, me jetimët, me të varfërit, me komshiun më të largë, me shokun e përdiqëm që shoqërohesh, me udhëtarin dhe ndaj burrave të cilët janë thonë në vendin ku jeton. Këto na janë rregulla pra shka Allahu Xhelel Xhelalu ve Xhelashan në ka porositë apo kategoritë që ndaj kujt kemi hak. Për me ofru pejgamberi alayhi salatu vesselam njerëzit, pa ja u boni borç, apo ju i shtini në rhak, se çdo kush pra do të jetë i vëmendshëm edhe i kujdesshëm. Pa ashtu na nuk kemi të drejta, thojmë, të ngritim zërin, nuk kemi të drejta të shqetësojmë komshiun, nuk kemi të drejta të bëjmë gjëra të pahishme në dëm të komshiut edhe kështu me radhë. Kështu që një ditë Muhamedi alayhi salatu vesselam duke nejtë, thëmë, në shtëpije të shtëpija e vetë, një komshi e kishtë jahudi, ku aj i lëshoj ujrat e zeza në oborën e Muhamedit alayhi salatu vesselam, ku pejgamberi nuk u zemru as pak, as nuk u idhnu, por e mor e rregulloi ato ujrat e zeza, i largoi prej oborrit, edhe nuk e prishi, thojmë, rahatin, apo nuk e prishi komshillokun. Edhe kur e pa jahudiu, se me të vërtet, kjo është profet, edhe është njeri i vërtet, edhe e pa se me të vërtet ki jetuhet me të, edhe u ofru edhe e pranoj pra islamin. Kështu që kjo është ajo, thojmë, jeta e pejgamberit alayhi salatu vesselam, ku i dha shumë rëndësi, thojmë, hakut. Edhe për çështën edhe Allahu Xhelel Xhelalu, Xhelel Shanu e ka potencuar në shumë ajete kuranore që është mirë edhe të jetë, është bukur që ne sot të kemi të jemi të suksesshëm apo të jemi të afërt me Allahu Xhelel Xhelalu ve Xhelel Shanu. Ebu Dheri radiallahu anhu transmeton nga Muhamedi alayhi salam këtë hadith kutsi: Allahu Gjeleshanu thot: "O robrit e mi, unë ju kam ndaluar vetvetes padrejtsinë dhe zullumin, këtë u ja ndaloj edhe juve, prandaj mos i bëni padrejtsi njëri tjetrit." Haku i rrugës. Këto na kemi shumë probleme në vendin tonë, ku jetojmë, se haku nuk i jepet rrugës. Edhe ne e shohim për çdo ditë këton, ku lëvizim, se sa pengesa kemi në rrugë, se sa mungon ajo infrastruktura që ne të jemi të shqetësum
gjatë rrugës. Që pejgamberi alayhi salatu vesselam thot heqja e pengesës në rrugë është sadaka. Për me e bën një të mirë, për me e bën një sivap, duhet rregullisht ka të përcjellim atë të ndihmohemi që mos të kemi pengesa në rrugë. Cilla është haku i rrugës? Ebu Said e përcjell në hadith të Muhamedit alayhi salatu wasalam, largon nga ulja në rrugë. Një ditë pejgamberi alayhi salatu wasalam i pa një grup të sahabëve që ishin ulur në rrugë. Edhe shka i porositi atana që japun hakun rrugës. Ato e pyetën ja Resulullah, për kush janë ato haku i rrugës? Thot, ulja e shikimit, largimi i pengesave, kthimi i selamit, urdhërat për mirë dhe ndalimi nga e keqja. Kjo shifët se sa është e rëndësishme për ulja e shikimit. Në këto na kemi shumë kullil mu'minin e një gudumin e psarim, shka Allah gjele gjelaru e gjele shënu, pikrisht një tha që muslimanët, kur tjene në rrugë, thot ta ulin shikimin. Pra mështë të bëjnë pengesa, apo mështë të bëjnë me shqyqimet e tire nga cmime, që të shqetsojnë njerëzit, apo të shqetsojnë atone që levizin në rrugë. Për që që ata në dhejmë një këthiri, ku thotë në tëfsire e ti, kë është udhër i prerë i Allahu Gjele Gjelalu e Gjeleshanu për rrubet e ti besimtar, që të ulin shqyqimin e tire dhe ti ruajnë atone nga haramet, e të mos shqyqojnë vetëm se atë që e ka lejuar Allahu Gjeleshanu. E nëse shikojnë diçka të ndaluar, pa dyshje, ta largojnë shikimin prej atëj me njëherë. Pra, këto në është, si pas Ibn Kathirit, që ne jetojmë sot me një shoqëri multietnike, jetojmë në vende ku regullisht levizim, thojmë, me vajza, levizim në përpunët e tona, ku kjo dhe femra, që pra, shikimi i jonë nuk dohet të jetë me shqyqim të keq, por të jetë të dim se i kemi hak edhe njëherë i thujmë, atë asaj gruja, po i kemi hak të mavi vajzave që të kujdesemi që mos të bim në gjuna, apo mos të bim në haram. Për që tërën edhe për Allahu Gjale Gjelalu e Gjale Shanu këthot, ku kullil mu'minine o Muhammed a.s. thuju besimtarëve që të ulim shikimin. Kë është thëmë ulja e shikimit, largimi i pengesave. Kështu që pejgamberi alayhi salatu vesselam rregullisht kur ecte lëvizte rrugës, shka shifke pengesa, ose me këmbë e largojke, ose e mirke me dorë edhe e largojke prej rrugës. Për këtë sot na e shohim atë nëpër trotuaret tona, nëpër rrugët e tona se sa pengesa kemi. Kështu na prej makinave, thonë rrugëve nuk lëvizet. Për këto nuk është prej cilësive, apo nuk është prej sifateve të muslimanit. Për që tërën e pejgamberi alayhi salatu wasalam, këto ka thonën, a të tarika hakahu, jip në një rrugës kë hakun. Edhe për që tërën e na do të jemi të kujdeshëm këto. Pse? Se ne jetojmë në një vend ku infrastruktura është si e shofim vetë. Në qoftë se vjen zarr fiksi, nuk mundet të futët në vendin ku do të shërbej apo ku do të fikët zarri. Në qoftë se vjen ndima e shpejt, nuk mundet të afrohet të familja që do të jape ndimën e parë, për këtër edhe pejgamberi a.s. prej atëherit e ka potencuar që rrugës pra me ju dhe në haku. Shka? Me i larguen pengesat prej rrugës. Mes me e zonën rrugën, mes me e zonën vendin ku lëvizet, vetëm e vetëm për një shkak që njerëzit të jenë të lirë, njerëzit të jenë të lumëtur, njerëzit të mund të krinë shërbimet e veta. Dhe tjetra, urdhërim për të mirë dhe ndalimin nga e keqë. Pa, ashtë në na kemi hak dhe njeri tjetrit, që kur të shofim dikën duke e bon një të keqë, duke bon një haram, po duke bon një të padrejt, shka do të largohem, apo do të këshillohem, shka është prej parimeve njerëzore, të këshillohem ata, që mës të bojë atë gjuna. Edhe sot në ditët tonë të përdiqme, më të vërtet hasim në shumë njerëzë, ku është droga, është
potencial është për çdo ditë në shkollat e tona, në kafet e tona, në restoranët e tona. Po ashtu na alkooli është shumë i është edhe alkooli i përhapur, edhe këto në qoftë se nuk morim se them hapa. Atëherë i kemi meten hak, i kemi meten në hak atin a personi që e shofim se vetë me të vërtet meriton ta këshillojmë, atëherë duhet ta krijmë. Për shka që ai të largohet prej asaj punës, keq edhe ndalim nga keqja, edhe ndalimi, për shkak si thamë edhe nga haramat. Edhe atëherë do të kemi thëm një shoqëri shumë e shnosh, do të kemi një shoqëri shumë e lëvdushme, edhe nuk do t'i kemi hak as njeri qetrit. Për çata edhe Allahu xhala xhalalu xhala shan thot, kuntum khayra ummetin ukhrijat linnas ta'muruna te bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Do të jeni popull shumë i vishëm. Jeni popull shumë më vishëm, pasi që jemi atë shumë Allahu Gjeleshanu në ka lëvdru në Koran, atëheret edhe na do të ja japim hakun. Për çka? Vetëm e vetëm që të na nagradoje, se për çdo punë, për çdo fjalë, edhe fjale e mirë është sadaka. Nuk është vetëm se thëmë të japim lëmosh, për është edhe fjale e mirë. Por, pejgamberi alayhi salatu vesselam, thot, men ra amin ku mun kera, fel ju gajiru bjedi. Thot, a ishke e shef një të keqe, thot, në të mundohet, të ndalojë me të dorën e ti. Por, në qoftë dhe se nuk mundet, atëherit në të bilisani hi, në gjuhën e ti, apo në ta këshëlloje. Por, në fund, në qoftë se edhe këta në nuk e arrit këtë sukses, atëherit qka duhet me bo, duhet me thonën, o Zot, largoje prej kësaj rrugët të keqe, mbroje prej kësaj rrugët të keqe, që ne t'i krim pra haket ndaj njeri qetrive. Edhe atëherit Allahu Gjelle Gjelalu e Gjelle Shanhu, neve ka me na dhuruan atëne qka është ma e mire. Nga Ebu Urejra, radiallahu anhu, transmetohet se i dërguari Allahut, sallallahu alaihi wasallam, ka thënë, Allah i madhruar thot, me tre njerëz do të konfrontohem në ditën e kiametit, me njeriu i cili premton në emrin tim dhe nuk e zbaton, me njeriu i cili e shet njeriu e lirë, dhe do të holla i përdor, dhe njeriu i cili angazhohet më ditës dhe pas kryerjes së punës, më ditjen e kontraktuar nuk e paguan. Të haki i punëtorit, edhe këto ne kemi një problem, ja zakonisht të madhë ato, që nuk ju jepet haku edhe punëtorve. Për çata ne edhe shofim për ditë, se sa migrime bëhen shkaku i këtij haku. Edhe kjo është shumë e rëndësishme në fenë islame. Edhe pejgamberi alayhi salatu vesselam thotë, jep jani pagën punëtorit para se ti thahet djersa, apo jep jani punëtorit hakun para se ti thahet djersa. Këto na kuptohet atë se pejgamberi alayhi salatu vesselam i ka dhënë shumë rëndësi. Një eshab për çdo ditë e zgat ke dorën për lëmosh. Pejgamberi alayhi salatu vesselam shka i tha, thë më e mira, për ti thë është që dalisht në mal, të marrësht një shpinë me dru, të shesish edhe mës të zgatish dorën. Kjo është regull e pejgamberit alayhi salatu vesselam, që muslimani tjetë vigjilent, muslimani tjetë punëtor, muslimani tjetë i dobishëm, edhe mos të prite ndihma sociale, sikur shka edhe jemi bën, të thëjmë atë fjallën parazit, nuk i japim hakun punës. Po edhe ai punëdhënësi duhet të jetë i kujdesshëm, duhet të jetë i vëmendshëm, se me të vërtet i ka borx edhe i ka hak, se njerësa është shumë punë e rëndë. Po ashtu edhe pe Allahu xhale xhalalu ve xhale shanu thot, dhe adhurojni përpos Allahut, të cilin ai nuk e ka dërguar atyre asnjë argument, dhe për atë që ata nuk kanë kurfarë djenie, e zullumqarët nuk kanë kurfarë djemese. Kjo është për atona njerëzit të cilët pra bëjnë zullum ndaj punëtorit. Për që atën edhe Gjabir ibn Abdullah thot që pejgamberi alayhis salatu vesselam thurë ruajeni prej zullumit, sepse zullumi është errësira në ditën e kiametit. Kjo zullumi është, pra haku është, thonë, prej zullumeve, shka është errësirë në ditën e kiametit. Për ta fituar në dritën e Allahut xhala xhelalu ve xhala shanu në ditën e kiametit, atëherë pra duhet të përcjellim këtë mesazh të pejgamberit alayhis salatu vesselam në jetën tonë, edhe e shohim atëherë se sa të lumtur apo edhe sa të dobishëm
të jemi të Allahu Gjelle Gjelalu e Gjelle Shanhu, na pasi që jemi muslimane, besojmë Allahun, e besojmë Koranin, e besojmë ligjet e Allahu Gjelle Gjelalu e Gjelle Shanhu, e besojmë Muhammedin a.s. Pra ai na ullzon, na mëson, na edukon, që na në gjdo pikë pamje, mës t'i kemi hak njëri qetrit. Pa dalim se sa është e modhe apo është e vogël. Ne ndëgjojmë atë nëse shumë prej punëtorve, prej punëdhënësve, nuk ja në mëditjet e punëtorve bojnë hile, në punën e në ngjersën e punëtorit bojnë hile, edhe pastaj e shohim se suksesi i tyre dështon. Pra për çetën edhe Allahu Xhelel Xhelalu ve Xhelel Shanu, pra me këto ajete kuranore dhe me këtë hadith të pejgamberit alayhi salatu vesselam na mëson se ne duhet të kemi kujdes edhe të japim vëmendje shumë. Pashtu na edhe kemi edhe një problem tjetër apo një hak tjetër, shka shumë edhe i rëndësishëm, edhe është për çdo ditë në mesin e punëtorëve e njerëzve. Këtu Allahu Xhelel Xhelalu ve Xhelel Shanu thot velul lil mutaffifin, thot velul lil mutaffifin edhe eldhine i dha këta lum au ezum yakhsirun. Ato në thot të cilët mirën me matje, me metre, edhe ato në të cilët bojnë punë me kandar. Kjo është shumë do të jemi të kujdesshëm. Edhe me të vërtet, kur thëmë të jemi të kujdesshëm, pasi që Allahu Gjeleshanu u thot, e malkon atë person i cili ban hile në kandar, edhe i cili ban hile në metre, thot, i ka borç shumë muslimanit. Edhe është një hak jashtëzakonisht i rëndë. Se kur thot Allahu vel, është vadi fi xhennem, apo një vend në xhennem, për personat të cilët ju kanë hak njerëzve në këtë drejtim. Për që tënë edhe Allahu Gjelle Gjelalu e Gjelle Shanu, këto në Shuajbin, alaihi salatu e salam, i ka thonë, o popullim, adhurojni Allahun, ju nuk keni zot tjetër, pos ti, mos matni as, mos peshoni mangët. Unë po shoh se jeni në gjendje të mirë të jetesës, pra unë po frikësohem prej ju nga dënimi që do t'ju përfshi në ditë, një ditë. Shuajbi alaihi salatu e salam, pra i ka urdhnu në popullin e vetë, i ka urdhnu në popullin e vetë, pa është në edhe Allahu Gjeleshanu, edhe Muhammedin alaihi salatu e salam e ka urdhnu që muslimanët mos t'i hinë nërhak asë një personi, pa dalim se qëfar feje ka, duhet të kuptojmë ato, pa dalim se qëfar feje ka, pra në këtë qështje duhet të ruhemi prej hakut të njëri qetrit, se nuk falen në dytën e gjikimit, nuk falen në ditën e ahiretit. Edhe Allahu Xhelel Xhelalu ve Xhelel Shanuhu ka me na lipën hak, ka me na lipën pse e dim se nuk duhet ta bëjmë, a ne e bëjmë. Ne e dim se nuk duhet të veprohet në këtë mënyrë, a ne e veprojmë. Me të vërtet nuk i ka hije një muslimani që thot fila ilaha illallah Muhammedur Rasulullah edhe e praktikon këtë metodë të jetës së tij, me të vërtet nuk vlen. Kjo është prej gjunoheve edhe është prej gabimeve. Për që shatane, ato që miren me pazar, apo që miren me matë, me shqit blirje, duhet të jenë të kujdeshëm edhe duhet të jenë të vëmendshëm, se Allahu Gjeleshanu nuk e falë. Për që shatane, pas çdo pune, duhet të lipim halalë, që të kërkojmë falje, se ndesh të gabim. E nga mërë, alej salatu e selam, regullisht i kontrollon të këtë regon edhe regullisht i këshillon të eshabët e ti që mos t'ju hinë hak njëri tjetërit. Edhe me për këtë qështje, edhe tregu i tyre, ekonomia e tyre, ishte jashtëzakonisht e suksesshme, vetëm pse uruishin prej hakut të kandarit edhe prej hakut të mjetrës. Se këtona janë punë të shumtume. Edhe nuk vlen një muslimani që të përdore këtë metodë të jetës e tyre. Për këta në qështje, edhe Allahu Xhelel Xhelalu ve Xhelel Shanuhu shlon rëzk, shlon bereqet, shlon të mira në atë vend ku nuk him hak njëri qëtë. Edhe Allahu Xhelel Xhelalu ve Xhelel Shanuhu, ishala neve në ullëzon, Allahu Xhelel Xhelalu ve Xhelel Shanuhu, ishala neve në mërson, edhe në jep rëzk të mirë, jetë të lumëtur, jetë të rahatshme, fëmijët e tonë të kenë sukseset e tyra, ti janë të lumtur me jetën e tyre, kështu që Allahu Xhelel Xhelalu ve Xhelel Shanu të na mbrojë prej çdo të keqe apo prej çdo felaketi që i thëmë në gjuhën tonë popullore. Inshallah Allahu Xhelel Shanu është razi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. El Fatiha.
Allah.